Psikologjia si shkencë ka relacë vish pak vite që është njohur në vendin tonë, por kontributi që i psikologu është duke mbajtur marrëdhënie të drejtë për drejta me nxënësit, mësuesit, komunitetin që praktikohet në mjediset e shkollave, përqasjeve psikologjike, sociale dhe emocionale tek fëmijët. Psikologu në shumë raste nuk durin direkt në zbatimin e strategjive, por në përmjet veprimtarive si konsultimi me mësuesit në lidhje me çështjet individuale të nxënësit, si që rregullimet të sjelljes ose vështirësitë të nxënit. Konsultimi me prindrit ku fëmijët e tyre parashesin vështirësi për problemet e hasura duke mundësuar prindin të kuptojë natyrën e fëmijës së vet, nëpërmjet një informacioni të dobishëm. Cili është roli i shërbimit psikosocial dhe funksionet në detyrën tuaj? Roli i psikologut në institucionet shkollore dhe veçanërisht në kopshin ku ne po flasim, është asistenca psikologjike, janë në këshillimet, që ndodhin këshillimet me prindrit, këshillimet me mësuesit dhe këshillimet me fëmijë. Por këshillimi i fëmijëve vjen në formën e një terapie individuale ndërmjet psikologut dhe fëmijës. Këto lloj terapish individuale sigurisht që do të bëhen vetëm nëse prindi bie në një lloj kontrate dakordësie me psikologun e institucionit. Meqense jemi këtu tek prindërit, a ka mbështetje një psikolog nga ana e prindit? Kemi prindër që ne nuk është se na mbështesin te kjo pjesë, për faktin se ne një identifikojmë një çrregullim tek një fëmijë moshës parashkollore, sigurisht që prindi nuk është se bie në dakordësi me mendimin e psikologut. Kjo vjen edhe për shkak të një informacioni të pakët që ka prindi në lidhje me një çrregullim. Kemi prindër që janë shumë mirë kuptuar të gjitha problematikave që mund të ndodhin në institucionin tonë. Në këtë institucion, a ka identifikim apo fëmijë me vlerësim mjekësor? Në këtë kopësht janë 5 raste, 4 raste janë të identifikuar nga ana ime për një çrregullim të caktuar dhe një fëmijë është i vlerësuar me një vlerësim, është diagnostikuar me një vlerësim mjekësor. Çrregullimi që haset më shpesh është çrregullimi i spektrit autik. Sigurisht që ka dhe çrregullime të tjera, çrregullime të prapambetjeve mendore e lehtë apo e moderuar, çrregullime të mësuarit, çrregullime të e vëmendjes dhe hiperaktivitetit, çrregullimet e gjuhësore dhe çrregullimet e tjera. Kur duhet të drejtohemi ne një psikologu? Ne duhet të drejtohemi një psikologu kur e shohim që fëmia jon bën sjellje të çuditshme në kontekste të caktuara të ditës apo në çdo lloj konteksti, ose kur prindi e shikon që fëmia nuk po ecën në shumë fusha të caktuara. Sigurisht që psikologu t'i jep një zgjidhje kur bëhet fjalë për çrregullimet e ankthit apo çrregullimet emocionale që ndodhin në moshën parashkollore, psikologu nuk mund të japë receta të gatshme, por të drejton ty drejt e drejton fëmijën drejt një zgjidhjeje për të kanalizuar apo për të arritur në sjelljen e dëshiruar të këtij fëmije. Nëse bëhet fjalë pastaj për një çrregullim pervaziv të zhvillimit, do të thotë që psikologu në institucionet shkollore merret me menaxhimin e sjelljes të fëmijës. Dhurata më e bukur për çdo fëmijë është që ne t'i pranojmë ashtu si që ata janë, që çdo prind t'i pranojmë me durim dhe përkushtim. Ata janë pajisur me mjete profesionale dhe kanë trajnimin e duhur për të kryer vlerësimin të nxënësit dhe stileve kognitive të nxënit duke pasur qëllim planifikimin edukativ mësimor. Më jep varkën. Bravo, fantastike. Më jep shtëpinë. Bravo, fantastike.